policia e shtetit me qëllim krijimin e një mjedisi të sigurt për qytetarët ka marrë një sër masa shtesë për të siguruar mbarvajtjen e festës së Krishtlindjeve të natës së ndrimit viteve dhe gjatë ditëve të para të vitit 2020. Nisur dhe nga përvoja e viteve të kaluara apo e ngjarjeve të ndodhura, policia e shtetit ka vlerësuar si të domosdoshme marrjen e disa masave shtesë si dhe kalimin e të gjithë strukturave të policisë në gatishmëri shërbim të përforcuar. Për këtë qëllim, policia e shtetit ka hartuar planet e masave në nivel qendror dhe atë vendor, në të cilat janë përcaktuar objektivat dhe detyrimet për strukturat e saj nëpërmjet të cilave synohet rritja e sigurisë së jetës dhe e pronës, duke rritur prezencën policore në të gjithë territorin, për faktin se në rast e festash kemi rritje të numrit të qytetarve të cilët kthehen pranë familjeve të tyre për të festuar festat e fundvitit. Sigurimi në kohë i informacioneve për parandalimin e ngjarjeve kriminale, evidentimi dhe mbajtja nën kontroll e personave me precedent kriminal dhe penal, sidomos të atyre personave që kthehen për të festuar festat, identifikimi dhe mbajtja nën vëzhgim e automjeteve që përdorin apo ambienteve që frekuentojnë, me qëllim parandalimin e ngjarjeve kriminale. Rritja e efikasitetit të shërbimeve të policisë në njohjen e situatës operative kriminale, nëpërmjet bashkëpunimit dhe bashkërendimit efektiv të strukturave me agjencitë e tjera të zbatimit ligjit brenda dhe jashtë vendit. Monitorimi i qarkullimit të automjeteve duke shtuar prezencën policore në të gjitha akset rrugore dhe në sheshet kryesore, në përdorimin e mjeteve logjistike si radar e dragëra në funksion të parandalimit të aksidenteve rrugore. Krijimi i lehtësirave ligjore në pikat e kalimit të kontrollit kufitar, duke shtuar burimet njerëzore dhe infrastrukturën, me qëllim shmangjen e radhëve të gjata dhe në rast fluksi, si dhe aplikimin e kontrolleve të lehtësuara kufitare. Këto kontrole do të synojnë kontrollin e automjeteve në bazë të analizave të riskut, me qëllim parandalimin dhe goditjen e trafiqeve të paligjshme, kryesisht të lëndve narkotike, në shtimin e patrullave në kufirin e gjelbër, si dhe në bashkëpunimin dhe bashkërendimin e veprimeve me homologët kufitar në interes të lëvizjes lirë dhe në kohë, si dhe të parandalimit dhe goditjes së paligjshmërisë. Shtimi i kontrolleve ndaj subjekteve që tregtojnë fishek zjarr, duke bashkëpunuar me strukturat e tjera ligjzbatuese. Në këtë drejtim, strukturat e policisë së shtetit, në bashkëpunim me institucionet e tjera të task forces të krijuar me urdhët përbashkët numër 661 të vitit 2018, të Ministrit të Brendshëm, Ministrit të Mbrojtjes dhe të Ministrit të Financave dhe të Ekonomisë, për parandalimin e hedhjes në treg të lëndëve piroteknike dhe fishekzjarë dhe përdorimit civil që rrezikojnë sigurinë publike, jetën dhe shëndetin e qytetarëve, në zbatim të detyrimeve që përcaktohen, po intensifikojnë kontrollet për verifikimin e kushteve të prodhimit, magazinimit, tregtimit dhe përdorimit nga subjektet e licencuara të lëndëve piroteknike dhe fishekzjarë. Policia e shtetit e vlerëson si mjaft të çmuar bashkëpunimin me komunitetin dhe në këtë kontekst do të analizoj dhe rivlerësoj informacionet për identifikimin e autorëve të ngjarjeve kriminale, kundër jetës dhe pronës, konfliktet për motive të ndryshme për personat në kërkim, si dhe do të organizoj operacione për kapjen e tyre, duke angazhuar edhe forcat e ndërhyrjes së shpejt, të repartit special RENEA dhe të njësisë speciale FAST. Policia e shtetit ka planifikuar masat për mbajtjen kontroll të situatës sigurisë në veçanti në sheshe publike, në qendra tregtare që frekuentohen nga një numër i madh qytetarësh, lokale dhe restorante apo sheshe ku do të organizohen aktivitete festive e tjerë, duke bashkërenduar me bashkitë respektive me qëllim bashkëpunimin dhe koordinimin e masave për këtë qëllim. Janë evidentuar dhe organizuar shërbime në vende e objekte private, në banka, zyrat këmbimit valutor, tregje, lokale dhe objekte ku administrohen vlera monetare e materiale për të parandaluar ngjarje kriminale. Gjithashtu, strukturat e policisë do të organizojnë takime me subjektet e shërbimit privat sigurisë fizike
për përforcimin e shërbimeve dhe sigurimin e objekteve si dhe gjatë shoqërimit dhe transportimit të vlerave monetare. Drejtoria vendore e policisë Durrës, Tiranë dhe Lezhë kanë marrë masa ekstra në drejtim të ruajtjes së pronës, sidomos në ato zona që u goditën nga tërmeti me qëllim parandalimin e vjedhjes së pronës. Policia e shtetit, nëpërmjet këtyre masave, synon që festa e Krishtlindjeve dhe e vitit të ri të kalojë në mënyrë sa më festive dhe të mos venitet nga episode të mundshme palishmërie. Në këtë kuadër, ajo kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e qytetarëve që të ndihmojnë policinë duke denoncuar çdo palishmëri në numrin 112 dhe në komisariatin digital. Policia e shtetit garanton qytetarët se është rësisht e angazhuar për të krijuar një ambient sa më të sigurt dhe uron të gjithë qytetarët gëzuar festat, shëndet mbarësi dhe sa më shumë besim e bashkëpunim të ndërsjellë për të mirën e përbashkët edhe gjatë vitit 2020. Ju falenderit.